110 vjetori i pavarësisë bëri bashk në Vlorë krerët e shtetit shqiptar dhe Kosovës. Dy presidentët, dy kryeministrat dhe dy kryetarët e kuvendeve ndoqën ceremoninë zyrtare të ngritjes së flamurit kombëtar, aty ku më 1912-ën Ismail Qemali shpalli më vetësinë e kombit shqiptar nga perandoria osmane. Fjala e vetme në ceremoni i takoi kreut të shtetit shqiptar Bajram Begaj. Duke theksuar arritjet që kombi shqiptar ka bërë përgjatë këtyre viteve, presidenti Begaj theksoi se përpara ka ende shumë punë, deri në realizimin e ëndrrës që kishin e të rithemelues të shtetit të parë shqiptar më 1912-ën. 110 vjet pas shpalljes së pavarësisë, jemi dëshmitar të ndryshimeve të mëdha që kanë ndodhur në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoninë e Veriut, në Ballkan, në Europë dhe në mbar botën. Ne duhet të jemi bashkë për zhvillimin e vendit, për konsolidimin e shtetit ligjor, për forcimin e demokratizimin e institucioneve dhe respektimin e çdo individi dhe të drejtave që burojnë nga kushtetuta. Edhe 110 vjetori i pavarësisë nuk e bëri dot bashk politikën shqiptare. Sali Berisha uroi nga Tirana me një videomesazh, ndërsa deputeti demokrat i Vlorës, Bujar Leskaj, nuk i bashkua ceremonisë zyrtare të festimeve.